Në muajin mars të vitit 2023, ishte paraparë që të përfundonin punimet në magistralen Prishtin-Mitrovic. E pikërisht tani, Ministria e Infrastrukturës ka hapur tenderin e ri për të përfunduar pjesën e mbetur të kësaj rruge. Gjithë procedura e shërbimit sipas këtij tenderi do të zgjasë 25 muaj. 3 muaj do të zgjasë shqyrtimi i dizajnit, përgatitja e dosjes së tenderit, procedurat e prokurimit dhe vlerësimi i ofertave. 20 muaj periudha e mbikëqyrjes së punimeve dhe 2 muaj periudha e finalizimit të projektit. E krejt këto zvaritje të punimeve po i shqetësojnë panorët të cilët jetojnë afër magistrales. Valoa, kje rruga për në hupë ku shumë edhe ka rrezik shumë bisaj. Shumë. Pasha zotin për, se këtu është shkolla nalë, kënina e vinë zonë, sa si kam bo 3 ora, s'kër gjë heqë. Për pos banorve, zvaritit e punimeve po i shqetësojnë edhe bizneset dhe cilat operojnë në atë pjesë. Njëre si biznesa shumë për në pëngatë. Gjithë shka, kolonat, të lodhijat, lëhne, pakujdesia e shoferat, gjithë shka. Zëvendës Ministri i Infrastrukturës Hysen Durmishi ka thënë se procedurat marrin kohë, pasi ky është ndër ndërkombëtar për konsulent dhe mbikëqyrje. Jemi duke bë prerjet punimeve, jemi duke i bë matjet, konstatimin e cilësisë të punëve të cilat janë përfunduar, në mënyrë që pasi që kemi shkëput kontratën, tash duhet ta bëjmë një parazem financiar me operatorin ekonomik që ka pas kontratën dhe duke përgatit dokumentacionin për me shpall tenderin për operatorin e ri. Në këtë tender mund të aplikojnë kompaninë ndërkombëtare dhe vendore. Ndërkohë me kompaninë e cila ka qenë fituese e tenderit, është ndërprerë kontrata në shkurt të këtij viti.